Është qelur në galerinë e arteve në Shkodrë ekspozita të ndjesh pamjen e piktorit Besim Tula, i cili u nda nga jeta 4 vite më parë. Në 75 vjetorin e lindjes, 27 vepra erdhën në këtë ekspozitë me kuratore vajzën e tij, Era Tula, e cila zgjodhi Shkodrën, qytetin e lindjes së artistit. Jam jashtëzakonisht e kënaqur që ekspozita e parë e babit, Beqake, mbas 30 vitesh hapet pikërisht qytetin e tij të lindjes. Temat janë në më pak të angazhuara nga ana sociale, dhe normalisht është jeta një 21 vjeçari dhe është akoma kogja më e ndritshme, kogja më me shpresë. Dal nga dal, pastaj vim në temat shumë më të rënda, siç janë korrupsioni, siç janë emigracioni, që janë akoma plaga që i peshojnë shumë shoqërisë tonë. Miqtë e tij artist tregojnë vlerat që mbarte Tula në pikturë me një vizion dhe estetik që vjet në dukje. Besim Tula në këtë sens është një piktor i një gjuhë shumë universale. Në një farë mënyrë përfaqëson pop artin shqiptar, për nga dekorativiteti. Besim është nga ata piktorët me një inteligjencë shumë të lartë, me një kërkesë llogarie ndaj pikturës që ai bënte, një vizatues shumë i mirë dhe një kolorist gjithashtu po kaq i mirë. Besimi saçi ishte tolerant si shok, si njëri si qytetar, aq ishte ekzigjent edhe jo tolerant në kërkesën që ai kishte për të bërë një art të vërtet. Ai e shikonte pikturën jo si një zbavitje, por e shikonte si një mision. Kjo ekspozitë me veprat e piktorit të ndjerë Besim Tula do të jetë hapur në Galerinë e Arteve në Shkodër deri më 28 shtator.